Elton Bano, 44 vjeçari që kandidon për kreun e Bashkisë Lushnjë në 6 mars, nën logon Shtëpia e Lirisë, nuk e ka të rastësishme dëshirën për politikën. Djali Ilir Banos, deputeti të njohur demokrat, bashkë me të atin, ai thot se merrte pjesë në fushatat politike që kur ishte fare i ri, në vitin 1997. Por, Eltoni ka dashur gjithnjë ta shtrojë vet rrugën e tij të suksesit. Unë personalisht kam qenë pjesë e fushatave të Partisë Demokratike qysh prej vitit 1997, aktiv në çdo fushat, si ato parlamentare dhe ato bashkiake. Është një shtys, pa diskutim, edhe babai dhe familja, tradita familjes, pa tjetër që është një shtys. Babai dhe nëna i kanë dhënë një mbështetje e ndihmë të madhe, sidomos në rritjen e 4 fëmijëve, një vajze dhe 3 djemve, të cilët nuk janë bërë as pak pengesë në këto ditë intensive, por i japin motivim e frymëzim. Kam një ndihmës shumë të madhe nga familja, sidomos nga prindërit, ku gjej rastin dhe të falenderoj, sepse janë force madhe në rritjen e fëmijëve, më kanë dhënë një mbështetje të jashtëzakonshme në këtë drejtim. Domthonë, pa ta, besoj se nuk do të arrija të isha sot në garë, kuptimin e mbështetjes për fëmijët. Një vajza është 15 vjeçe, kam 2 djem binjak nga 13 dhe i vogli si gjithmonë, që është dhe meja e mbli shtëpisë, është 4 vjeç. Pran ti, në çdo moment, Eltoni ka bashkëshorten. Ajo e ka mbështetur dhe mbështet tani në momentin më të rëndësishëm të karrierës së tij. E ndërkohë, punon fort dhe me përkushtim në karrierën e saj. Bashkëshorte më ka mbështetur gjatë gjithë kohës, sidomos në këtë garë, është mbështetja më e fortë që kam. Bashkëshortja ka mbaruar disa fakultete, ka mbaruar shkencat politike, farmaci dhe së fundmi psikologji. Bano tregon se është shumë i lidhur me qytetin dhe në periudhën 2 vjeçare që është larguar në Angli shumë vite më parë, ka qenë gjithmonë me dëshirën e zjarrt për të rikthyer në vendlindje. Unë kam jetuar dhe jashtë në një periudhën më të vështirë që ka kaluar Lushnja, për arsye të mia personale dhe familjare jam larguar atëherë për 2 vite në Angli. Por mendimi ka qenë gjithmonë për të kthyer në qytetin tim. Nuk kam menduar kurrë ta lë dhe të largohem prej tij. Studimet e larta për drejtësi ka kryer në Tiranë dhe ka punuar disa vite në këtë profesion, teksa gjithnjë ka aspiruar politikën. Dëshira ka qenë të bëhesha jurist, avokat. Me kthimin nga jashtë, vazhdova studimet për drejtësi, pranë fakultetit të drejtësisë në Tiranë. Provova të punoja edhe privat mbas marrjes së licencës avokatit dhe u riktheva pastaj për vitet e tëra kam punuar menaxher dhe jurist në një firmë private në qytetin e Lushnjës. Kam pasur edhe një eksperiencë 3 vjeçare si drejtues një filiali banke në qytetin e Lushnjës. Çdo gjë lidhet me Lushnjën domethënë. Ky moment erdhi këtë vit në janar, në primaret e para historike, ku antarësia e Partisë Demokratike e votoi për ta përfaqësuar në zgjedhjet për kryebashkiak. Nuk ka qenë në planet e mia vite përpara. Mendova se ky ishte momenti i duhur. Qytetarët lushnjar, unë e shoh në sytë e tyre, e kanë dashur ndryshimin vite më parë. Mbase mospjesëmarrja në zgjedhjet e 2019-s, në la në këtë gjendje që jemi sot, po besoj do kishe ndryshuar që në vitin 2019, drejtimi Bashkisë Lushnjë. Demokratët më propozuan, më votuan dhe më dhanë shansin që të jem në këtë garë. U ndjeva shumë mirë, është një përgjegjësi që të japin 1100 demokratë pjesëmarës votues në primaret, për t'i përfaqësuar ata në garë për bashkinë. Gjej rastin dhe i premtoj të gjithë atyre demokratëve që ishin pjesëmarrës dhe jo vetëm, se nuk do t'i zhgënjej në këtë garë, por edhe në vazhdim. Duke jetuar çdo ditë në Lushnjë, Elton Bano i njeh më mirë se askush problemet e qytetit dhe qytetarëve. Ai shprehet se këto 4 vite
Lushnja është qeverisur me arrogancë dhe zymësi. Më ka qenë një qytet i zymt, në çfarë kuptimi? Më nuk kemi pasur një aktivitet kulturor ose sportiv. Ku mund të promovohen të rinjt talentet që Lushnjës nuk e kanë munguar jo në rang qyteti, po edhe në rang kombëtar. Nuk ka pasur investime. Bashkia në 14 vite ka qenë arrogante dhe me dyert të mbyllura. Pra, nga një bashkim mbi qytetarët, ne do ta kthejmë në një bashkim në shërbim të tyre. Bano ngresi shqetësimin më të madh, bujqësinë, të cilën e përshkruan në gjendje të rënuar. Fermerët punojnë çdo ditë, por nuk arrin të marrin kurrë frytet e punës së tyre. Bujqësia është në ditët më të errta të saj. Këtë e prek në çdo takim që bëj në zonë dhe në njësitë administrative të qytetit të Lushnjës. Inputet bujqësore të tre fishuar. Nafta në çmime shumë të lartë. Pesticidet të pakontrolluara, farat të pakontrolluara, jemi në ditët më të errta, kjo është e sigurt. Qeveria ka hequr rimbursimet nga 20%, e çuan në 6% dhe tani e hoqën e bën zero rimbursimin e fermerëve. Ndërkohë që në shtetet fqinje rimbursohen dhe subvencionohen fermerët. Për mos të folur për blegtorinë. Blegtoria ka një rënje mbi 50% nga 2013 deri sot, në 6-7 vite. Ka një rënje mbi 50%. Kjo do të thotë, sidomos të flasë, gjithë rastin flasë dhe për Open Balkan, Open Balkan për mua më vjen keq ta shpreh, si fjalë është pak e rëndë, por do ta shpreh, është vdekja e bujqësisë shqiptare. Jo vetëm e Lushnjës, por shqiptare. Sepse produktet në Serbi dhe Maqedoni subvencionohen, ndërsa në Shqipëri nuk subvencionohet absolutisht asnjë. Sidomos në fushën e blegtorisë, mishi dhe qumshti këtu prodhohen mbi kostën e asaj që shiten në treg. Pra kosto që prodhohet është më e lartë se çmimi që shitet, si e mishit dhe e qumshtit. Janë pikërisht këto probleme që Bano zotohet se do t'u jap zgjidhje. Ai shprehet se nëse do t'i besohet drejtimi bashkisë, do të konsultohet me specialistët më të mirë për të rimë këmbur bujqësinë, për të subvencionuar fermerin e për t'i qëndruar pranë çdo qytetari. Me marrjen e drejtimit të bashkisë, do të krijojmë një departament me specialistët më në zë të qytetit të Lushnjës, të cilët janë jo të pakët. Do të krijojmë institucionet të veçanta për mbrojtjen e fermerit, por edhe të konsumatorit. Pikat ku do fokusohemi me marrjen e drejtimit bashkisë, do të merremi seriozisht me infrastrukturën shkollore, me ngrohjen dhe kushtet e tjera të nevojshme. Është turp vitit 2022 të mbyllën shkollat nga mospasja e ngrojes, nga mospasja nevojave të tjera. Do të bëjmë të mundur rekonstruktimin e çdo shkolle dhe ta pajisim atë me ngroje dhe me kushtet e tjera të nevojshme. Një gjë shumë e rëndësishme është Lushnja është qyteti me infrastrukturën më të shkatruar në Republikë, më të keqe në Republikë, si dhe më i pisët njëkohësisht. Njerëzit paguajnë taksa, qyteti nuk pastrohet. Plera digjen dhe tymi mbyt qytetin për ditë e ditë të tëra. Do të bëjmë të mundur një infrastrukturë dinjitoze për qytetin tonë. Taksat do t'i ulim në minimumin e mundshëm që na lejon ligji. Vëmendjet veçantë për Eltonin kanë të rinjt, të cilve do t'u krijoj kushtet e duhura për të mos u larguar jashtë vendit, por ta shohin Lushnjën si vendin e tyre të së ardhmes. Të rinjt do të jenë pjesë esenciale e bashkisë së Lushnjës në ndritimin tim. Të gjithë e dim që po ndodh një eksod më i madh se 91-shi me të rinjt dhe familjet shqiptare. Do të kenë prioritet të veçantë. Për të rinjt do zhvillojmë aktivitete social-kulturore, sportive për të bërë promovimin e tyre.
Lushnjës se kanë munguar këto ndër vite. Të rinjtë janë shpirti dhe forca fushatës tim. A i inkurajon që të hapin një biznes të ri, me premtimin se nuk do të paguajnë taksa bashkjake për plot një vit. Çdo i ri që do të hapi një biznes në ndritimin tim Bashkinë e Lushnjës, do t'i lëm një vit pa taksa bashkjake. Ky është një premtim për t'i mbajtur ata pranë familjeve të tyre. A i falenderon liderin historik Sali Berisha, i cili i dha frymë kësaj kauze për demokratët, dhe Eltonit të garonte për t'i shërbyer qytetarëve të Lushnjës. Një rastin ta falenderoj liderin historik të Partisë Demokratike, ka qenë një mbështetje e madhe gjatë kësaj fushate. Përjetimi i fushatës pranë doktor Berishës të jep emocionet të veçanta. Teksa tregon me emocion vizionin për qytetin. Bano i shtrin dorën qytetarëve që t'i besojnë më 6 mars, që pas asaj date ta sjellin bashk ndryshimin e kërkuar. Si djalë i Lushnjës, banues i këtij qyteti, i shtrit dorën çdo qytetari të Lushnjës. Më mbështesi në këtë garë dhe unë do t'jem në shërbim të tyre çdo ditë, orë dhe minutë në drejtimin e bashkisë. Motoja ime është t'ja kthejmë bashkinë qytetarëve të Lushnjës. 6 marsin, kandidati Elton Bano e krahason me 21 janarin e vitit 1921, datë kur u mbajt Kongresi i Lushnjës, që solli ndryshime historike për të gjithë kombin shqiptar. Sot kemi ardhur në institucionit më të rëndësishëm të qytetit të Lushnjës, por jo vetëm të gjithë Shqipërisë, Kongresi i Lushnjës. Kongresi i Lushnjës është një nga ngjarjet më të rëndësishme të historisë shqiptare. Është i barazvlefshëm me ngritjen e flamurit në Vlorë, por i lënë në harres prej 30 vitesh nga politika. Premtoj se me ardhjen time në krye të bashkisë do të bëj çdo gjë që është e mundur që ky institucion të marrë vlerat e dhura historike që i takojnë.